Ditën e sotme, blutë e qytetit bregdetar kanë proceduar penalisht një gjergjit e një vjeçar pasi ka dhunuar një fëmijë të mitur në ambientet e çerdhes private ku ai punon. Policia e Durrësit njofton se u procedua penalisht tetasi me inicialet GD, 61 vjeç, banues në Durrës, pasi dyshohet se në ambientet e çerdhes private për fëmijë ku ai punon ka ushtruar dhunë ndaj një fëmije të mitur 2 vjeç. Materialet i kaluan prokurorisë së rrethit gjyqësor Durrës për veprime të mëtejshme.